probabilitet më i mirë në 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 matematik është 1-shi. Por në këtë rastin e zotit Basha, si ka mundësi bëjmë pyetjen matematicienë që të gjitha ato që u hapën në zarfin brenda kutive të koduara ishin gjithë në favor të zotit Basha? Si ka mundësi ky probabilitet? Së pari duhet jemi, më duket, serioz, dhe ata të qelishojnë këta fjalë të serioz. Unë vetë kam qenë vetë në një njësi bashkiake, i kam ndjekur nga Basapi, dhe realisht ju them që nuk ka asnjë mundësi gabimi apo keqbërje në gjithë ato kota që ishin në kuti, të cilat u kontestuan nga të dy palë komisionerëve, ato kuti hapën nga të dy palë komisionerëve, u mbyllën në zarf, u futën në kuti, kuti të mbyllën dhe u hapën në KQZ si vota të kontestuara. Pra, nuk ka në absolute, në mënyrën më të qartë, asnjë element e cila mund të hedhë hije dyshimi mbi numrin e qartë të votave që zoti Basha pati. Nuk është vërtet pati vetëm zoti Basha pati më tepër, po pati edhe zoti Rama, mjaft vota të kontestuara në kutit, se cilat ishin hedhur gabimisht. Tashti, po të bëjmë analizën pasaj, pse pati një, ato janë koincidenca, pasaj ato janë probleme, mund të ketë shkaqe të tjera, ato duhen parë, por ama një gjë është e vërtetë që ato ishin vota të qarta në kutit, aty s'mundi luaj as topi, dhe nuk ka, shiko, nuk ka mundësi asnjë forcë të botë të futet brenda kufive, në kutive në shërbim brenda kutive. Kjo është gjithë ajo që ka aktivist partisanistë, njerëz afër partisanistëve, më duket se kjo është mjegullaja më e madhe që duhet të hidhë dhe gënjeshtra më e madhe që mund të ekstojë. Me i thëtë, zoti Sheu, ne duhet të themi trot që aq të qarta ato nenet e kodit zgjedhor nuk janë që opinioni publik, dhe nuk është e thënë ti është jurist, nuk është i qartë që ndalohet apo lejohet kjo apo ajo. Ju keni një të drejtë. Në kodin zgjedhor ka disa mungesa që lidhen me pushtetin lokal, jo me atë që lidhen me zgjedhjet parlamentare, sepse kur do bëheshin përmirësime në kod për zgjedhjet parlamentare, Partia Socialiste bojkotoi parlamentin, nuk lejoi krimin e komisionit për përmirësimin e kodit zgjedhor për zgjedhjet lokale dhe bllokoi këtë procedurë që ishte e nevojshme, nuk them e domosdoshme, por ishte e nevojshme. Pra është prisja e Partisë Socialiste për gjë. Por ndaj të mos harrojmë një tjetër. Që qoftë në kushtetutën e Shqipërisë, qoftë në kodin zgjedhor, qoftë në kartën e të drejta universale të njerëzit, qoftë në çdo dokument demokratik dhe çdo princip demokratik, ekson qartësisht fryma që është vota e asnjëriut nuk mund hidhet në plera nëse është e qartë për çfarë drejtohet. Çështja e kutive, janë dy kuti, katër kuti. Kjo është një problem administrativ që bëhet e tillë, vota ndahen për lehtësi që komisionerët të kenë lehtësinë në nivelin e numërimit. Por kjo nuk preshton as pak atë